Është anulluar konferenca për bashkë të liderëve të Ballkanit Perëndimor, e cila ishte para parë që të mbahet në orën 12. Megjithatë, liderët pjesëmarrës kanë folur veç e veç për mediat pjesëmarrëse në konferencë. Me këtë rast, të ndihmës sekretari amerikan i shtetit për Evropën dhe Eurazinë, James O'Brien, u ka thënë liderëve të Ballkanit Perëndimor se asnjëherë nuk ka qenë më afër antarësimit në Bashkimin Evropian, por që kanë ende punë për para. Diplomati amerikan ka folur edhe për dialogun mes Kosovës e Serbisë, ku ka thënë se ai e mbështet marrëveshjen e Ohrit dhe se palët duhet të angazhohen për zbatim, ndërsa kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka kërkuar që të ndahet procesi antarësimit të Kosovës në BE nga procesi normalizimit të marrëdhënieve me Serbinë. Integrimi me i thellë dhe rritja e qarkullimit të mallrave dhe njerëzve kërkon besim të ndërsjellë e marrëdhënie normale mes shteteve tona, institucioneve e njerëzve tanë. Kjo s'mund të ndodhë nëse lirit për qarkullimin e mallrave shfrytëzohen për t'i lëvizur armët e municionin apo për t'i sponsorizuar sulmet terroriste. Bashkimi Evropian paraqet zgjedhje strategjike të lidershipit të një shteti, është detyra jonë të referohemi e plotësojmë kushtet e BE-ja të gjykoj me pas bazuar në merita. Një nga vendet fqinje që është pjesë e BE-s, nga BE-ja fiton rreth 400.000 euro për qytetar, ndërsa ne 110 për qytetar dhe ky është problemi. Nuk jemi më të mirët, por ekziston dëshpërim në këtë drejtim. Mund të paramendoni në çfarë pozicioni do të ishim nëse BE-ja do të ishte më serioze në menaxhimin me çështjet e vërteta. Kështu duhet të ishte kur filloi procesi i Berlinit, por ndodhi një herë në vet, prandaj filluam me Ballkanin e hapur, që ishte një lloj procesi për politikë ditore, për luftën e fuqisë dhe forcës, që e vendosëm agjendën pjesë e këtij tregu. Ka hapësir për përmirësim, duhet të jemi ambicioz dhe të bëjmë atë që mund të bëjmë tani. Ne folëm për dy gjëra të rëndësishme. Njëra është tregu i përbashkët evropian dhe pjesëmarrja në tregun e përbashkët evropian. Më e rëndësishmja për ne janë ato vija të gjelbra para se gjithash për kamionet tonë që të kalojnë lirshëm kufit e vendeve të BE-s për të ulur më tej kostet e tyre operative, për të forcuar tregtin tonë, industrin tonë. Për këtë është e nevojshme që ne ta bëjmë vetë në të gjithë rajonin, pavarësisht nga të gjitha pengesat që i ngritëm vetes nga vendet e Ballkanit të Hapur. Një pjesë të mirë besoj e kemi arritur.